Qindra besimtar bektashin kanë gremtuar sot ditën e hashures, e cila konsiderohet si dita më e rëndësishme për ta. Ajo cilësohet si dita e martirizimit të Imam Hyseinit, i cili u rrethua në shkretë të tirën e Qerbelas 1400 vite më parë dhe u vra së bashku me një numër të madh besimtarësh të tjerë për të shpëtuar fjalën e vërtetë të Zotit dhe Islamin. Babai i teqesë së Melçanit, Haxhi Baba Sadik i Brokodheli, uroi mbar besimtarët duke u lutur për më shumë paqe dhe begati me të gjithë besimtarët e çdo feje. Ashureja është mbulësire e përmosme që gatuhet në nder të dëshmorëve të Qerbelas. Kjo ceremoni, kjo fest, kjo mbulësirë gatuhet mot për mot kur vjen hëna Muharrem, sepse në 10 ditët e para të hënës Muharrem ka ndodhur tragjedia e Qerbelas. Ndaj për nder të tyre gatuhet kjo mbulësirë. Ama si baba i teqes së Melçanit, fakiri Baba Sadik i Brokodheli, i përcjell urimet më të përzëmërta të gjithë besimtarve, pa i dalluar në besime, pa i dalluar në kombi, pa i dalluar në kolorite apo në raca. Besimtarët bektashin tregojnë se kjo ditë e shenjtë është shumë e rëndësishme dhe se çdo vit në familje përgatisin në mbërësirën që e karakterizon atë hashuren, si dhe urojnë mirësi për të gjithë. Hashura simbolizon atë 12 imamët e Qerbelasit, cilët i mbërtheu Jeziti dhe i turturoi la pa ujë, pa bukë, pa lar, pa ndërruar. Dhe kjo sot e ditë e prishjes së zisë të 12 imamëve që kam në Qerbela. E festoni çdo vit? Po, e festojmë, ne bektashantë e festojmë çdo vit dhe këtu kam ardhur edhe herë të tjera. Vini çdo vit në teqe për të? Çdo vit vim. Vim fest në Ashurës, se festojmë dhe në fshatë edhe këtu. Po në shtëpi e përgatis një Ashurë? Në shtëpi përgatisim, dhe në shtëpi. Çfarë uroni për të gjithë në këtë ditë? Urojmë shëndet e mbarësi të gjithë popullit, gjithë njerëzve. Urojmë që të gjithë të kenë një vit të mbar, një besim të madh. Të çdo feje, se të gjitha fetë njësoj janë. Teqen e Melçanit e kanë vizituar dhe përfaqësues të pushtetit lokal, qytetarë besimtar, të cilët kanë uruar me rastin e kësaj feste. Dita e Hashures është dita e fundit e matemit dhe kujtohet si dita e ngjarjes më të dhimbshme në historinë e njerëzimit.